Venezuelës ka më pëdhe radioacion. Kam dërën të kemë tëftuar deputetin e Partisë Demokratike, drejtuesin e Departamentit të Arsimit, Zotin Luciano Boqi. Zotin Boqi, mirë se erdhe. Mirëmëngjes të juve. Zotin Boqi, janë shpunë janë bërë zgjidhjet e strukturëve të Partisë Demokratike, nga cilit keni dalë dhe ju si drejtuesi të Departamentit të Arsimit, ky ekip i ri i zgjedhur në Partinë Demokratike. Sa lart do të arrijë? Do të arrijë thej po dëm pushtet? Sigurisht edhe që objektivi kryesor i këtij konfigurimi të Partisë Demokratike është ardhja në pushtet. Në kuptimin e një arribizmi politik, por në kuptimin e ofrimit të zgjidhjeve, vizioneve të reja, cilat do marrin përkrahjen e publikut dhe sigurisht do realizohen me sukses. Zotin Boqi, shikojmë që Partia Demokratike është jashtë kuvendit, ndërkohë që Partia Socialiste vazhdon të miratoj projekt ligjin pa opozitën parlament, vazhdoj të ndërmarrë një sër hapësh pa opozitën. Si e shikoni këtë iniciativë qeverisë shqiptare? Dhe mos qasje me opozitën. Tani, mua më takon të përgjigjem për çështjen e bojkotit, ndërsa ajo pjesa e iniciativës qeverisë shqiptare ka të bëjë me atë kritik që i drejtohet, jemi drejtuar vazhdimisht për ato vendime ligjore që shkelin kushtetutën, për mos zbatimin e vendimeve gjykatës kushtetuese dhe për tejkalime të tjera ligjore, siç ishte edhe rasti i fundit i Amas, siç ishte edhe rasti i djeshëm i Këshillit Radio Televizion Shqiptar, ku peshqja e propozuar në kuvend nuk është rezultat i zbatimit të ligjit për median, por është një rezultat i shkeljes ligjit për median, pasi të pesë antarët që janë miratuar nuk duhet ishin të propozuar nga majoranca, nuk duhet ishin ata, duhet ishte pjesa e kundërt e atyre që mbështetet nga opozita, pasi ligji me karakter eliminus këtë parashikon dhe këtu realizon konsensusin politik. Pra, ajo pjesë e kritikës e kësaj qeverie, ne nuk mund të themi pse qeveria kalon ligjin në parlament, pasi do kaloshim në gjykim absurd, po pse qeveria vazhdon të shkel kushtetutën, vazhdon të shkel ligjet, vazhdon të dhunoj parlamentin duke miratuar ligje aligjore ose vendime aligjore, të cilat në tërsinë e tyre nuk shkojnë në të mirën e qytetarit, por janë një goditje ngrihinës ligjore, demokracisë dhe e shtetit ligjor. Është një ndër hapat që ne kemi denoncuar si hap të kthimit nga shteti ligjor në shtet policial. Kur do të kthehet Partia Demokratike dhe opozita në tërsinë në parlament? Në fakt është një pyetje që na bëhet shpesh nga studio, nga qytetar, nga njerëz të, më thënë, që janë të interesuar për politikën, por unë do thoja që ka një shkak të bojkotit Partisë Demokratike, dhe duke qenë se koha ka kaluar pak, nuk i referohet pyetja shkakut, po i referohet një veprimi subjektiv dhe në fakt interpretohet brenda pyetjes sigurisht dëshirë subjektive të Partisë Demokratike. Në realitet shkaku qëndron tek majoranca, zhdukja e shkakut të arbitraritetit, të arrogancës saj, të mënyrës prepotente të menaxhimit të asaj që quhet ose të atij që quhet pushtet, nëse zhduket atyre, ky shkak do të cilësi pasojë dhe ardhjen e pakicës e opozitës në parlament. Ne kemi vendosur disa kushte, kushte që duan një garant, ky garant është garanti ndërkombëtar, dhe kërkojmë me vendosmëri që kjo majorancë të përmbahet premtimit që të realizoj ose zbatoj të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, sikur se ato që parathash të mos vazhdoj të ashkeli kushtetut, ndërkohë që bën sikur ka dëshirë që opozita të jetë në parlament, ndërmerë ato hapa të cilat provokojnë më tej bojkotin e opozitës, siç ishin dhe rastet e fundit që unë përmenda, duke dëshmuar mungesën e një vullneti plot për bashkëpunim politik, me krahun tjetër politik dhe me dëshirën, si duket, që arbitraritetin e nisur ta vazhdoj dhe ta përfundoj keq e mos më keq. Dhe përballë kësaj situate, ne kemi vazhduar denoncimet tona. Aktiviteti parlamentar nuk është vetëm sallën e parlamentit, aktiviteti parlamentar i një deputeti në radh parë është tek votuesit, tek njerëzit që e kanë zgjedhur, takime intensive me ta, përgjuar hallet dhe problemet e tyre, që janë shtuar më së shumti këto kohë dhe situata do thoja që është eksploduese dhe dramatike, dhe për të ofruar pas dhe zgjidhje alternative për të gjitha këto probleme të akumuluara dhe të shtuara përgjatë kësaj periudhe qeverisëse. Pra, bojkoti nuk është një mungesë dëshire apo ekzistencë dëshire sipas këndvështrimeve interpretus, por ka arsye që burojnë nga sjellja e majorancës, të cilat në qoftë ndryshojnë, në qoftë kjo majorancë ulet nga ekrani i televizorit në tokën e halleve të njerëzve, nga shfaqjet bombastike në
realizimin e konsensuseve politike që janë domosdoshme për një situatë të acaruar politike në Shqipëri, dhe kur kjo do heqi dorë nga miratimi i reformave që prekin çdo gjelisë shoqërisë, që është reforma territoriale, duke marrë mendimin, sepse duhet marrë patjetër mendimin e pjesës tjetër politikës, dhe nëse vazhdon të dëshmojë që ka vullnet dhe ka dëshirë zbatoj kushtetutën dhe vendimin e gjykatës kushtetuese, atëherë ne sigurisht do jemi bashkë me të në parlament për të vazhduar oponencën dhe parlamentare. Por si kurse e thash, aktiviteti është edhe jashtë parlamentit, duke vajtur tek njerëzit dhe duke i përkrahur ata në problemet dhe hallet e tyre. Ndalim pak tek arsimi, pasi ju jeni drejtuesi i departamentit të arsimit pranë Partinë Demokratike, si e shikoni atë reformë që po ndërmerr në thojza qeveria shqiptare dhe Ministria e Arsimit dhe Sporteve në arsim? Kanë filluar dhe testime për gjithë mësuesit, pra janë larguar ato që kanë qenë jashtë profilit? Në fakt, kjo fjala reform është fjala më abuzuese që është përdorur, ka inflacion shumë të madhë, sidomos përgjatë këtij viti gati e gjysë qeverisje, por unë do perifrazoja atë të zotit Dule që nuk ka reforma këtu nga kjo qeverisje, sepse këto reforma nuk kanë as fillim, nuk kanë as vazhdim dhe nuk kanë as një fund. Ka pjesë za, ndërhyrjesh të karakterit politik, karakterit ligjor favorizus për klientel caktuar, ose për interesa të grupeve caktuara, ose për interesa jo vetëm personale, por dhe interesa të momentit qastit, dhe në tërsin e tyre nuk kemi një vizion qartë, sepse reformat në radhë parë janë reforma që respektojnë ngrehinën ligjore të fushës ku aplikohet, dhe e pasurojnë me pjesë të tjera të themi domosdoshmërisë së plotësimit ose të atyre ligjeve që çojnë përpara një vizion ose ide të caktuar. Meqense jemi në fazën e testimit, sigurisht propaganda vazhdon. Si qeveria e propagandës është, do të thënë, qeveri që gjithë investimin e saj e drejton në këtë pikë, flet për një testim të mësuesve. Në fakt rastësisht dje po kulumtoja edhe sajtin e ministrisë, aty nuk jepet asnjë dhënë se si do bëhet ky konkurim. Tek e fundit ligji e ka dhe ka të përcaktuar mirë se si bëhet emrimi i mësuesve. Ligjin është anashkaluar ose në rastin më të mirë ligji është shkelur në këtë rast. Në fakt duket sikur kur kemi konkurs ligji nuk vlen. Do thënë, por profanizmi ligjor ose korreksia ligjore është korreksi ligjore, mos flasim për profanizëm ligjor, ai duhet marrë në konsideratë. Por testimi që jepet sikur po ndodh diçka e madhe. Nuk caktohen, për shembull, për Elbasanin se në cilën shkollë është vendi i punës, në cilin cikël është vendi i punës dhe për kë vend do konkuroj një person i cili ka mbaruar, i takon konkuroj, ka mbaruar shkollën e lartë në një drejtim të caktuar, mësuesi ka marrë licencën ose ka vite që është në listën e pritjeve dhe nuk saksohet që unë që jam nga Elbasani do punoj në Mollas, apo një që ka mbaruar në Gracem duhet punoj në Gjinar. Është një testim global që është i gënjeshtërt, më thonë krijon një lloj situate sikur vërtet janë të gjithë barabart, por nuk jepet asnjë orientim që unë si kandidat testohem për këtë vend pune të caktuar, me qëllim që edhe objektivat e mia të jenë të qarta, të sakta, të njohë territorin, zonën, psikologjinë, mentalitetin, se janë elementë që ndikojnë. Aq më tepër që ligji për arsimin presupozon që emrimet e mësuesve në zona caktuara të kenë si përkrahje mbështetje edhe pjesën e qeverisjes lokale, edhe të komunitetit, çka i jepte akses njerëzve që kanë mbaruar shkollën e lartë nga zona periferike të Elbasanit ose të komunave, të kishin mundësinë që punonin dhe tipin kontributin e tyre pikërisht në zonat e tyre. Ky lloj testimi është mangë plotësisht, pasi nuk vendos këto orientime, tek e fundit mua më takon të zgjedh nëse vendi është i konkurrueshëm, i dëshirueshëm për mua apo nuk është i dëshirueshëm, por kjo qeverisje pranon që uria e njerëzve për punë është kaq e madhe sepse nuk kanë ofruar asnjë vend pune, sa sot njerëzit janë gatshëm të pranojnë edhe një vend pune i cili ka vështirësi të mëdha në mënyrën e transportit, në mënyrën e qëndrimit, në mënyrën e menaxhimit etj. Etj. Gjëra që nuk i marrin në konsiderat, në fakt, edhe shfrytëzojnë edhe këtë lloj dëshire të madhe të njerëzve
për t'i gënyer ata me lug bosh. Ky lloj testimi është i gënjeshtër dhe në rezultatin e tij, se tek e fundit fare është testim që do bëhet i përvitshëm, pasi nëse dikush hyn dhe rrëzohet nga i testim, kur ai ka kaluar gjitha fazat e domosdoshme të formimit të tij dhe të marrjes së licencës së mësuesi. Ai do hy prapë vitin tjetër apo i është rrëzuar e gjithë puna. Tek e fundit për mësuesi është profesioni rregulluar. Dhe institucionet që i nxjerrin janë institucione shumë tradicionale, i referohen të Universitetit Elbasanit. Është futur provimi i shtetit dhe nëse un marr licencën e ushtrimit profesionit, për te këtij kufiri ligjor asnjë nuk ka drejt vendosi barriera të tjera të tipit testim ose të tipit tjetër. Një konkurs i brendshëm i stafit mund bëhet nga vetë drejtoria në rastin kur njeriu emërohet ose personi emërohet, pasi kjo ose ky testim, kjo mënyrë testimi rrëzon të gjithë arritjet e një individi. Tek e fundit e gjithë karriera ime nuk mund të jetë e varur nga një moment, një javor, dy javor. Emocionaliteti është i madh, gjërat momentale janë ndikuese, pa folur pastaj për mënyrën e drejtë të menaxhimit testimit. Askush nuk ka besim, unë fare nuk kam besim, sigurisht. I referohem mënyrës se si u bën në konkurset për zgjedhjen e drejtuesve drejtorive arsimore, ku 4 erdhën nga ministria, 3 nga qyteti dhe rezultati doli 4-3, sepse orientimi politik i Tiranës ishte për njerëz të caktuar. Kjo ndodhi në gjitha darët e qarqeve ose tretheve dhe sigurisht kjo situatë tashmë është e zbuluar me rastin e Lushnjës, por dhe me rastin e Tiranës, sikurse edhe me raste tjera. Por nëse përgjatë kësaj bisede hapa rastin e Lushnjës, jo më kohë, pasi doli dhe lista e emrimeve, 70 emrimeve që ishin bërë nga drejtoria ose drejtoresha e drejtorisë arsimore të Lushnjës, dhe kur kjo drejtoresh ka bërë 70, tjerët nuk besoj që kanë bërë 70, mund të kenë bërë dhe 100 për rrethet mëdha, mund të kenë bërë dhe më pak për rrethet vogla, dhe ky lloj testimi, që është testim i gënjeshtërt në tërsinë e tij, përderisa nuk jepi indicie konkrete, nuk dihet se do bëhet për aq vende pune sa referohet apo do realizohet thjesht formalisht, dikush do e fitoj, do i thonë që po, jenë listën e pritjes, kur të krijohet vendi bosh, atëherë ne do thrasim. Ndërkohë sa është krijuar vendi bosh, ka kaluar edhe një vit. Dhe përsëri do futet në testim ky person që e ka fituar. Pra nuk sqarohet ky testim është final, për atë që e fiton, ai që e humb, sa herë ka drejt të japi testimin, dhe nëse çdo vit një person futet në testim, kjo është e palogjikshme për atë investim që ai ka bërë për të marrë licencën e mësuesit. Licenca është licencë dhe duhet respektuar brenda parametrit ligjor. Pra jemi në fazën e bërjes një propagande, nuk jemi në fazën e dhënjes një zgjidhje. Nëse do kishte zgjidhje, atëherë edhe ne do duartrokisnim këtë lloj zgjidhje, do e përkranim këtë lloj zgjidhje, por unë nuk mendoj që kjo është zgjidhje. E mira do ishte që gjithçka të ishte transparente, të konkurrohesh për vende caktuara, për profile caktuara dhe ata që pretendoshin të realizoheshin dëshirën e tyre në një vend, të ishin të kufizuar, jo futen të gjithë në testim, të 1200 pretenduesit në Elbasan futen në testim, dhe se sa do dalin fitues nuk është thënë asnjëherë, nuk ka të dhënë sa vende bosh ka Elbasani, sa ka Tirana, sa ka Durrësi, është dhënë në total numri, në sajtin e ministrisë, dhe mungesa e këtij informacioni është tregon qartë që po përdoret një mënyrë për të fshehur jo vetëm rezultatin, por ato emrime që të bëhen me background politik, do të thënë emrime politike, ndërsa pjesa e horizontit të jetë konkurruese, e drejtë, etj. Dhe vërtet mund vjen keq për këto metoda, këto mënyra që jo vetëm janë tilla thjesht në nivelin e propagandës, por shkelin me dy këmbë edhe ligjin. Ligji është aty, le të respektohet, ligji parashikon konkurs. Ligji është shumë i mirë, është miratuar në 2010, 2011 dhe ka hyrë në fuqi në qershor 2013. Dhe nëse ky ligj do zbatohet në pikat e tij kryesore, produkti që do dali në mësuesi do jetë tepër cilësor. Dua të prek edhe çështjen e atyre mësuesve jashtë profilit. Në fakt ka qenë një nga shqetësimet kryesore politikave arsimore të Partisë Demokratike. Përgjatë mandatit 8-vjeçar ka pas dy vendime për mësuesit parsin të lartë, sepse janë të dy dhe jashtë profilit,
për ato parësin klartë, në fillim u vendosë kufiri 86 e si për nuk duhet ishim më mësus marrëdhënie pune, kufirin pas ullë u bët 84 dhe ato që kishim paruar para 84-ës mund të qëndroshim për vitet që kishim betur për dalën pension. Dhe sot këto konsiderohen edhe me një vit dalën pension, jashtë profili, në përgjithësi janë edukator, më thonë në sistemin parashkollor, edhe mund të jenë dhe një pjesë atyre mësuesve që kanë një përvojë 40 vjeçare që mund të jenë në arsye fillor dhe në totalin e mësuesve 38.000, numri i tyre është 2.000. Dhe nëse bëjmë një përqindje, është vetëm 5% e 38.000-shit. Pra abuzohet me atë numrin 2.000 se ka 30 mbrapa dhe duket sigur është burnout. Në fakt ka qenë një proces i monitoruar me kujdes për të mos krijuar dhe probleme të mëdha sociale, pasi pedagogjia është njëkohësisht edhe dije është dhe informacion, por është edhe mënyrë dhënie informacioni dhe komunikimi me nxënësin. Sidomos në hapat e para të marrjes dijes, bëj fjalë për atë arsim që unë e cilësova. Çështja e mësuesve jashtë profilit që ekzistojnë në shkolla, përsëri flitet, po e rrumbullakos shifrën për 2000 mësues. Shifra është po 5% e 38.000 në një shkollë që ka 20 mësues, për shkak të shpërndarjes normës, që nuk është shumë strikte norma. Jam 30 orë gjuhë letërsi, një mësues me 24, sigurisht që të provojnë 6. Në fund fare një mësues do jetë i detyruar që të mos bëjë vetëm profilin e tij, por të marrë dhe atë mbetjet që të provojnë nga normat e standardizuar të mësuesit. Është rruga më logjike, do ekzistojë në mënyrë absolute ky 5%, nuk zhduket sepse është vetë sistemi që e gjeneron sasinë e orëve mikse. Dhe në këto raste ne ose ministria e arsimit në qeverisin e PD-s ka bërë edhe për afrimin e diplomave që një mësues që ka mbaruar gjuhë letërsi mund japi një lëndë caktuar, një që ka mbaruar anglisht mund japi dhe gjuhë shqipe, ose një që ka mbaruar edukatë qytetare mund japi dhe histori ose anasjeltas, sepse janë profilet të përafërta dhe në programet e tyre mësimore, meqense unë vi nga universiteti, kanë edhe lëndë të përbashkëta. Pra, edhe në këtë rast jemi në nivelet e propagandës. Një propagandë, domethënë, shumë e shumtuar në realitet, e cila ose së cilës i shtohet ajo pjesa që ju e konsideruat reformë. Asnjë reformë arsimore, ta hapet historia e gjitha reformave arsimore në gjitha vendet e zhvilluara në zhvillim të pazhvilluara, nuk fillojnë nga fizikultura. Gjitha reformat fillojnë nga formimi bazik, fillojnë nga matematika, fillojnë nga gjuha ose nga lëndët e tjera të shkencave eksakte. Sigurisht nuk kemi as pak me prizim për fizikulturën, ka mënyra tjera shumë efikase, në që ose do kishte vërtet një financim për sportin, të ishte një lënd jashtë ose orë jashtë kurikulave, orë në cilën fëmija i gjithve në orët e pasdites të arktimit të shkonte një orë dhe të stërvitesh për një sport të pasionit ti. Sepse me këte shtim orë fizikulture, leqë nuk bëhet fizikultur, sepse nuk ofrohen dhe ambiente dhe programe të mira, por nuk mësohet asnjë sport i caktuar në ato orët e fizikulturës. Dhe në qoftë se ne do e vendosim si një orë pasdite e financuar nga shteti, pa pagesë për gjithë njerëzit, se sot njerëzit paguajnë kurse për fëmijët e tyre për t'i futur në basketbol, në volejbol, në futbol, për të hequr obezitetin, siç thot kryeministri, në fakt për t'i zhvilluar ata fizikisht dhe mentalisht. Në qoftë se do ishte kjo ndërhyrje, atëherë nuk ishte pse paguante familja shqiptare për kurse në sport, por kjo lëndë të shërbente për zhvillimin e pasioneve dhe kjo shërbente më pas edhe për zbulimin e talenteve. Pra ka një lloj mungese e vizionit totale. Unë sot kam nevojë që fëmia im të jetë i mirë matematik, biologjik i mirë, në gjuhë, në letërsi, sigurisht të jetë dhe i mirë në sport. Por sot familjet që kanë mundësi buxhetore harxojnë para për ta përgatitur fizikisht dhe nuk është ajo ora fizikulturës, ajo që ndihmon në përgatitjen fizike të nxënësit. Dhe ngarkesa shumë e madhe na e përjetojmë, nuk mund bëj një fëmijë 7 orë në ditë. Është a metodike, jo metodike, sepse lodhja është shumë e madhe, përgatitja për ditën tjetër është po kaq e ngarkuar dhe unë nuk shoh që kjo është zgjidhja më mirë, kjo është zgjidhja, them nuk e di, ishte një shkrepje mendje në fakt që u gjenerua si ide dhe u implementua si reformë. To janë absurditete që ndodhin tek një person i cili pretendon që qeverisja mund bëhet edhe me shpikje momentale, me pasione të rastit dhe as pak vizionare, si që po e bën Rama. Pra ka shumë defekte, më thënë duhet një natë dibri, si këto
gjatat që kemi tani, pa drita ndoshta, në Kandil, që ne të vazhdojmë dhe të vazhdojmë e të bisedojmë për të shoqëruarat reforma që i shërbejnë fëmijëve shqiptarë që sot një pjesë e cilëve nuk kanë mundësi të mësojnë mësimet e tyre në ndriçimin e llampës, por vazhdojnë si në kohrat e vjetra në ndriçimin e mjeteve alternative. Ky është realiteti, kjo është gjendja, është dramatike e shqiptarëve dhe përballë kësaj gjendje kontakti me publikun, frymëzimi i revoltës së brendshme që ekziston, përkraja e kësaj revolte është një nga detyrat kryesore të forcave politike opozitare. Nuk ka opozitarizmi, nuk është luks, nuk është thënie sallash, por është një veprim real konkret në bazë sigurisht dhe ofrim zgjidhjesh dhe vizionesh. Ne nuk do jemi ata që do i ngopim shqiptarët me lugën bosh, me shëndetësi falas, me buxhet arsimi 5% të prodhimit përgjithshëm bruto, që sot është niveli 2.6%, me legalizimin e falas, me ulje çmimi energjie, përkundrazi çmimi po rritet, me ulje të çmimeve të ilaçeve që përkundrazi janë rritur, me ulje çmimesh në tërësi që përkundrazi vazhdojnë të rriten në mënyrë galopante dhe sot një qytetar me një buxhet normal nuk e përballon dot jetesën në parametrat normal. Mirëqenia është shkatruar plotësisht. Zoti Boshi, së fundi do edhe të bëja një pyetje. Ju keni dalë, keni kontaktuar dhe studentë Universitetit të Elbasanit, cilët kanë pasur një rritje të kuotës, pra financiare, por edhe një ulje të kuotës për master. Si do ta gjykoni këtë lëvizje që është bërë jo në proporcion me një universitet si Aleksandër Gjellani? Po, në fakt, ai programi i qeverisë që doli dhe që u atakua me drejtë nga ana jonë dhe që u mbrojt me pa drejtë nga ana tyre, parashikonte për studentët pikërisht këto dy pika dhe pika tjera, që studentët nuk do paguani më shumë, shteti garantonte për ta, për të rritë vazhdimin e një shkolle të lartë, me tarifa normale, jo kaq të larta sa që më bërë, dhe sigurisht një student i cili nuk siguronte do të shkollën e lartë, duhet pa tjetër të sistemosh një vend pune, është shkruar në program dhe është thënë kjo, dhe pjesa tjetër që çdo student do ipesh e drejta të vazhdonë shkallët e tjera të diplomimit, pasi një diplomë bachelor nuk gjen treg pune në raport me një diplomë e cila shoqërohet nga masteri profesional, shkencor apo kualifikimet e tjera. Kjo që po ndodh me Elbasanin është edhe absurde, madje sepse kur u lançuaj strategjia për reformën e arsimit të lartë, u pretendua nga grupi i punës që universitetet rajonale do profilizoheshin në traditën e tyre, në ato degë që i kanë pasur traditë. Elbasani njihet që mësuesin e ka pasur, e ka traditë, e ka një nga fakultetet më të mira në të gjitha degët e mësuesis, dhe përkundrejt këti premtimi, përkundrejt historisë së më pashme të Elbasani që gëzonte të drejtën e kuotave të mira për degët caktuara dhe për masërat e tyre, ka ndodhur e kundërta. Degët janë rrudhur në totalin e nxënësve dhe kuotat e masterit janë jo përgjysmuar, por vetëm 30% e atyre që kanë mbaruar një degë caktuar mund të vazhdojnë masterin profesional. Pra është një goditje që i jepet Universitetit Elbasanit, por edhe qytetit të Elbasanit dhe traditës së këtij qyteti. Unë nuk dua të bëj atë pjesën e ballafaqimit me universitetet e tjera, por pa përmendur askënd, universitetet që nuk kanë traditën e Elbasanit, sot gëzojnë të drejtën e pasjes së trefishit të kuotave për vazhdimin e masterit. Thën tradita aty është fare ere, nuk mund krahasohet as me stafin akademik, që është një staf tepër i kualifikuar, as me atë pjesë që ka arritur Elbasani, dihet botërisht dhe historikisht që të gjithë mësuesët që dalin nga Universiteti i Elbasanit sot rezultojnë ndër mësuesët më të mirë, janë drejtuesit politikave arsimore në ministrira ose në drejtorit arsimore. Dhe nuk dua të besoj që është një, themi, demarsh negativ politik për Elbasan, pasi këtu zua prej kolegët e mi deputet Partisë Socialiste, dhe nuk dua që ata ta perceptojnë si tillë, por më takon që unë ta vendos alarmin për një gjë tillë, pasi këto nuk janë veprime rasore. Në Elbasan është ndërtuar, ose në universitet, një lloj trysnie godice, dhe një valë shumë e madhe godice për arsye politike, e cila reflekton pas edhe në këto vendimarje që ndikojnë në ecurin e vetë studentëve, në ecurin e vetë stafit,
që ndikojnë në reputacionin e universitetit, sot luhet në tregun e universiteteve me reputacion, dhe goditja ti është përgjithësi shumë e madhe e ministrisë, dhe është një, më thënë, një, themi, një situatë e cila është krejtësisht e papranueshme brenda stafit të akademik të universitetit. Sigurisht akademikët reagojnë me shumë ngadalë, reagojnë në mënyrat e heshtura të tyre, është pjesa intelektuale e shoqërisë, me ato defekte dhe jo defekte që ajo ka, ajo duhet pranuar që është pjesa më e mirë, që duhet stimuluar dhe nuk duhet goditur. Unë e shoh me shumë problem mënyrën e qasjes që bën ministria me Universitetin e Elbasanit. Është një qasje që duhet të ndryshojë më njëherë. Vetë stafi ka kërkuar rritjen e kuotave dhe ministria vazhdon thjesht, ndërkohë që prindërit janë të shqetësuar, organizuan studentët protestën. Madje unë do thoja që në atë protestë ka dhe njërisi shumë të madhe, që bashkë me studentët që s'kishin fituar drejtën e kuotave, janë bashkuar dhe studentët që fituan drejtën e kuotave. Sepse kanë një jetë studentore për bashkët, kanë lidhjet e tyre që janë lidhje që duhet vazhdojnë, janë investime të rëndësishme sociale për grupe të caktuara, nuk duan që masërin ta vazhdojnë pa shokët dhe shoqjet e tyre. Është një veprim solidar shumë interesant që në themin në këtë atmosferë mbytyse problematike nuk gjen atë jehonën e duhur, por është për t'u përshëndetur në fakt. Dhe është një problem që duhet më njëherë të marrë një zgjidhje qoftë edhe të sforcuar. Këtu do kërkoja dhe ndërhyrjen tani të kolegëve të mi në Ministrinë e Arsimit me qëllim që situata këtu ngërç të zgjidhet më njëherë dhe t'i rikthehet statusi vlerësues i Universitetit të Elbasanit. Po shoh që është një goditje e cila pas 2-3 vitesh mund të sjellë edhe pasojë në ekzistencën e Universitetit të Elbasanit. Duhet vendosim alarmin gjithë si qytetarët e Elbasanit. Një situatë e tillë ka ndodhur në Gjirokastër. Gjirokastra për shkak edhe të mungesës së informacionit është duke u mbyllur si universitet. Sot atje ka vetëm grupe mësimore me 15 studentë, me degë që nuk realizojnë numrin e plot studentëve për shkak të kufizimeve që i vendosi ministria, pasi kuotat vinë nga ministria. Dhe ky fakt dëshmon që alarmi ynë që jemi në një situatë para lufte duhet të jetë shumë i madh, pasi kur vi lufta tek dera nuk do kemi kohë t'i rikthejmë ato vendime kejdarse që sot realisht janë në ndërmarrë në drejtim të Universitetit të Elbasanit. Janë simuluar universitetet cilat ndoshta është e drejtë aty, bravo qoftë, qose kanë edhe përkraje politike që nuk mund të kishin të drejtë në këtë lloj drejtimi të paktën mësuesis, në degët e tjera ndoshta e kanë drejtë, le ta gëzojmë. Edhe një herë tjetër nuk dua të bëj xhelozin e universiteteve të qyteteve. Unë e shoh arsimin si një vlerë globale që bëhet në të njëjtën formë si në Elbasan, si në Korçë, si në Tiranë, dhe jo si është kjo qeverisje e cila pretendon që ndryshe bëhet arsimimi në Tiranë, ndryshe bëhet në Elbasan, ndryshe në periferi të Elbasanit, ndryshe bëhet në Korçë, gjë që nuk është fare vërtet dhe nuk është e përputhur me realitetin. Po. Zotë Boçë, unë falenderoj që ishit pjesë e emisionit Mirë Mëngjes Elbasan këtu në televizion Skamba dhe Radio Elcion. Ju uroj sukses në detyrën e re që ju ka besuar pra Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike dhe shpresoj të kemi sërish të ftuar në studio për të biseduar edhe tema të tjera. Sigurisht. Faleminderit për ftesën dhe vim me kënaqësi. Falenderoj deputetin e Partisë Demokratike dhe drejtuesin e departamentit të arsimit në Partinë Demokratike, zotin Luciano Boçi. Së bashku do të takohemi ditën e hënë në Mirëmëngjes Elbasan në orën 7:30 në televizion Skamba dhe Radio Elcion. Ju uroj një fundjavë sa më të mbarë.